Luiz Ejlli dhe Kiara Tito janë një ndër çiftet më të dashura nga publiku shqiptar, të cilët u lidhen dhe u martuan brenda Big Brother VIP, mirë po përveç moderatores në zemrën e këngëtarit Shkodran është edhe një femër tjetër. Nëna e tij, e cila prej vitesh jeton dhe punon në Amerikë, ndonë se pas daljes nga ky reality show ku u shpall edhe fitues, ai është shumë i angazhuar me projekte të ndryshme muzikore dhe me filmin më të ri në kuadër të dashurisë, ku së bashku me Olta Gigjarin janë protagonistët kryesor, ai gjen kohën e duhur edhe për dy femrat më të rëndësishme në jetën e tij, teksa postoi një foto në Instastory Luizi ju tregoi fansave të tij të zjarrt se si e gjen kohën e përshtatshme për të komunikuar me nënën dhe Kiarën. Ai publikoi një foto ku shfaqet duke folur njëkohësisht në një video call me bashkëshorten dhe nënën e tij, ndërsa fytyrat e tyre shkëlqenin nga lumturia.